Reperi muzik dhe Dafina Zeqiri do të publikojnë projektin e tyre të parë muzikor, Bahiri, klipi të cilit është gjiruar në Turqi. Ky bashkëpunim duket se ka lëmbresa reperit sa ka shkruar një status në Instastory-n e tij, ku vlerëson Dafinën dhe punën e saj si më e mira nga të gjithë bashkëpunëtorët e tij deri më tani. E mendova, a ta shkruaja apo jo? Po e shkruaj. Më ka rënë të punoj me shumë me emrat e estradës tonë, edhe jashtë internacional. Por nuk mund të pa e theksuar që you are the best. Është njeriu më i mirë që kam takuar këtë vit. E mos të flasë që është edhe njeriu më i mirë që kam bashkëpunuar ndonjëherë me të. Komplet energji, talenti pastër, pa urrëtia, asnjëherë nuk e dëgjova të fliste keq për do këndë. Zemrën e mirë, punën e pastër, qëllimin e qartë. Këtë shkrim Dafina e ka ndarë në Instagramin e saj duke ju përgjigjur reperit. Jam befasuar sa i thjesht je. Është shumë e vështirë të takosh artistë të ndershëm dhe të vërtetë si ti në ditët e sotme, shkruan Dafina ndër të tjera.